2005 ka qenë viti mbrapsht për bashkëpronarët e truallit të shtëpisë së kthyer në Gërmall dhe pallatit të ngritur mbi tokën e tyre që ndodhen në lagjen numër 12 në rrugën Aleksandër Goga. Besimi i familjarëve të shoqërisë së ndërtimit Gore SHPK është përdoruar. Të gjithë këta bashkëpronar, kur kanë kaluar rreth 15 vite, vijojnë të ende ndyrve të gjykatave në kërkim të së drejtës. Mikel Sholla është njëri prej tyre, i cili ka kaluar një kalvar të gjatë dhe të mundimshëm, por për fat të keq nuk ka përfunduar ende. Ai banon në katin e 8 të këtij pallati dhe ndonë se është njëri nga pronarët e truallit, nuk po arrin të jetojë qetë në banesën e tij. Pasi ka fituar të drejtën nga gjykata e apelit në vitin 2013, vendim që është ekzekutuar në 2014-ën, për të ka rinisur gjithçka nga e para. Zyra përmbarimore në vitin 2015 i ka kërkuar të lirojë një pjesë të objektit. Një proces për të cilin nuk ishte DNI i gjykatës së shkallës së parë Durrës që rrëzoi vendimin e apelit. Zhvillon një gjyqje komplet në kundërshtim me ligjin dhe me kushtetutën, sepse un kam një vendim të formës prerë, i cili që nuk diskutohet, po zbatohet. Zoti Sholla tregon për mikrofonin ton se i gjithë procesi gjyqësor është ngritur mbi shkelje. Së pari, ai që ka paditur është një qytetar që nuk ka kontratë me të, por me firmën e ndërtimit. Mëtej, në sjeron vetë denoncuesi. Ka shkelje si nga ana sipërfaqes të objekt banimit, si dhe nga ana pozicionit. Flasim më konkretisht, sepse unë kam një kontratë të lidhur me firmën e ndërtimit Gora Kompani që ma shiti, 150 metra katror. Por sipas gjykatës zotëria posedon vetëm 123 metër katror dhe jo 150 metër katror, sa rezulton në kontratën me shoqërinë e ndërtimit Gora SHPK. Ka shkruar për mua që unë zotroj ose unë posedoj 123 metër katror. Dhe në këto 123 metër katror unë nuk i kam hyrë, me fjalë nuk kam çënë tjetrin si pjesë e pronës time, por unë e kam çënë gjoja gabimisht përmbarusi dhe unë gabimisht i ka marrë 86 metra katror qytetarit. Kur ky qytetar, ky blerësi, 86 metra katror e kanë gënjur, e kanë mashtruar sepse nuk ka pas asnjëherë 86 metra katror, sepse kur erdhi eksperti që bëri matjet, doli 70 metra katror. Kupton? Edhe këtu ka mashtrim, edhe këtu ka vend për të akuzuar firmën ndërtimit. Kupton? Edhe këtu ka mashtrim te qytetari blerësi. Vajmë det tek ne pasaj. Vendimi i gjykatës së shkallës së parë është pasuar nga kërkesa e përmbaruesit për të liruar një pjesë të banesës. Merri përmbaruesi kërkonte lirimin e objektit. Fillova procesin gjyqësore, pezullimin e veprimit përmbarimore, të gjitha këto gjykime ishin afërsisht 4 seanca gjyqësore të ndryshme me të temën të ndryshme dhe përfundimisht kjo do të shkonte si procedurë, se unë nuk kam fort informacion nga ana juridike, do të shkonte në apel. Dhe apeli, për ironi të fatit, në vend që ta pezullonte, duke parë të gjitha vendimet që unë i kisha fituar, në vend që ta pezullonte si çështje, lanë në vendim, vendimin e shkallës së parë. Edhe më e bukur është se po ky apel që ka dhënë vendimin në favorin tim, po ky apel dha vendimin kundra meje. Kjo është ironia më e madhe ose absurditeti më i madh që ndodh këtu në drejtsinë shqiptare. Pra kemi një gjykatë që vepron me dy standarde. Me dy standarde. Po për të njëjtin person. Bashkëpronari i truallit shpjegon se nuk mund të ketë një ekzekutim të vendimit të përmbaruesit, nëse çështja është në proces gjyqësor, duke nëvizuar se në datën 5/4 është bërë rekurs në gjykatën e apelit konform ligjit. Masi dha vendimin në apelin, ne e bëm rekurs për të kundërshtuar veprimin atë vendimin e apelit dhe sipas ligjit rekursi që kena bënë me datë i 4, 5 i 4, kupton, sipas dije që në shkallë të lartë, kjo rekurs duhet të gjykohet të jenë në shkallë të lartë, pasaj do të vi përmbarusi të ndërhyp, kupton, forcërisht, misisht, si ta zgjidhin ne pasaj. Por problemi që ndron këtu, sepse përderisa ne kena bërë rekurs, përderisa përmbarusi më solli njoftimin që unë të dorëzoj objektin, përderisa unë këtë njoftim më në 5 ditëve e dorëzova në shkallë të lartë, përmbarosin nuk duhet më vimë të më tërkasin derë. Unë këtu kam 4 muaj që ruaj shpinë time. Jam 4 muaj largë familjes. Humba vend në punës. Më kupton? Dhe shpenzimet e tjera që kam këtu, plus shpenzimet gjysore që nga viti 2005, edhe deri më sot, unë këtë shtëpi edhe sikur mos isha pronari i tuaj, e kam bler.
Shoqëria e ndërtimit Gora SHPK-s, sakson Zoti Sholla, ka mbi 30 padi penale gjatë këtyre viteve, por situata vjen të mbetet e njëjtë. Pasi asaj, nuk i ka hyrë gjëm në këmbë. Kjo firmë e ndërtimit Gora Kompani, nga familja jonë, mund ketë mbi 30 padi penale njëra pas tjetës, në vazhdimësi. Jo një padi penale në 2005, edhe kaloja fati, edhe shumë bukur, nuk e thërritën. Ka pas padi penale në 2005, në 2007, në 2010, në 2013, në 2015, prapë para 3 muajsh kam padi penale të depozituar në prokurori. Akoma nuk ka thërritur. Prokuroria më thotë, më jep një shpjegimet e duhura, kuptonë, përse bëhet fjalë. Indiferentizëm total. Në rrjetet sociale, një nga ato VIP-at, festoj ditëlindjen dhe shtiu në balkon me pistolet, qunë i ri ishte, kuptonë, nga ato VIP-at e repit, i shkojnë në darkë policia, arrestoj. Kurse Vjollca Gjolli ka 15 vjetë të kjo objekti poshë si që kini parë, ka 15 vjetë që nuk e prek njëri, për kundërzi. Ka fuqin të korruptoj gjyqësorin edhe hipotekat, sepse unë kam marrë informacion që edhe në hipotekë ka bo lëvizje të pronës tonë. Mikel Sholla liston edhe pronarët e tjerë të truallit që ndajnë të njëjtën problematik me të. Populli në Tiri, daja im, që ka 150 metra katror të shitura, që ja ka shirë firma, ku e ka hyrjen? Po Eleni Kapeja, tezja ime, ku e ka hyrjen? Po daja tjetë dhimit të Tiri, se imi 4 bashkëpronar, ku e ka dyqanin? Vazhdojnë gjyqjet akoma, vazhdojnë dhe sot e saj ditë gjyqjet. Zoti Sholla apelon për një zgjidhje ku përgjegjësit duhet të vijnë para ligjit. Në qoftë se unë kam shkelje ligjore dhe akuzoj verbalisht këto gjykata, atëherë më marrin, më arrestojnë mua. Në të kundërt, këto persona duhet t'i drejtohen, drejtësia duhet t'i therrasi. Duhet t'i therrasi sepse tu kemi shkelje. Është njësoj sikur si një grup të rinj që vjedhin një supermarket dhe mediat e bëjnë lajmë të parën, u kap një grup, edhe për mund kjo është grup, ku bashkëpunëtor është firma ndërtuese, me gjyqësorin, me prokurorin, me avokatët e saj, me hipotekën, kjo është një grup. Unë e konsideroj grup, se s'ka asnjë ndryshim nga grupet e tjera që bëjnë vjedhje supermarketet të janë. Shoqëria e ndërtimit Gora SHPK vjen e pashqetësuar aktivitetin e saj, ndërsa pronarët e truallit kërkojnë të drejtën në dyert e gjykatave, aty ku është ulur këmbëkryq pa drejtësia. Historitë e pronave në vendin ton nisin me "na ishte një herë", por për fat të keq nuk përfundojnë me jetuam të lumtur, pasi Shqipëria edhe në vitin 2019 vjen të mbetet vendi i paradoksave.